Janë do sene që janë me të leme. Mendoj që zoni edhe ushtrohet. Po, bazamentin, ma marrë menja që duhesh me pas. Pjesën më të madhe e ki me të leme. Ka shumë në stradën shqiptare që janë kështu me famë, s'ja ja përmendi jam po, që Po, ajo është tjetër muhabet, ma ne. Po veç kanë dhejs dhe e kanë pas fatin, apo kupton? Entertainment. Se janë shumë pak që knujnë kështu në për koncerte pa playback edhe ju ndëgjohet zoni ta më bukur. Shumica a e kini dhe që si zoni me muzikën që e bujnë playback nuk ju përshtatet as pak se nuk. Ama është e vërtetu me kështu botërisht që nuk do me thonë me ditë me knu mas mirë të botë për me koni suksesshëm. Duhet me pas bazën edhe me dhejs, thjesht me dhejs. Si Jo, po dhesh është, një herë. është dikush që e ka yllin balla, din, edhe është shumë i kompletum. Do me thonë se ka mundësi që e ki zonën e mirë, po nuk ki paraqitje. Nuk përqen energji të mirë. Je i tharpt, a vede nuk të pranon publiko. Ose plot varianta. Janë do për shembull që e ka knimin deri dikun, këtë sene tjera i ka. Edhe që ashtu ecë. A mos është një manual që me njek, që me thonë qështu, më nësh me dhes. Se ekziston. Se të cilin formën e vetë. Ama është e vërtet që veç mjafton një herë me dhejs me një kongë, kështu tamam, edhe me vazhdu prap Jo. në qatë stil. Jo, Problemi ma i madh është kur të dhes një kongë tepër shumë. Se tani dush me majt, Me majt. ti dush me ja kalu që asaj konge. So ti është nër qatë kongë, është ma keq për ty, se për bjen që Ti prapë Dush me ndetë majt gjysmë tempon e qatë njëjtë, kupton. Crazy. Tani presioni rritet, për që ata ka shumë artista që ju kanë ecë kështu do këngë shumë të mboja janë bo edhe ma nena i veç kanë flop. Për vetëm në arsye Po, që mbi në mend që ashtu. s'mund me majt njëjtën tempo. Jo, që kur fal një ka herë e krahasoj adin me punën që e bëj unë, për shembull, me më dhejs një post, me në adin, mundohesh Po, gjithçka lidhet me tjetrin gjithçka. Më mundu adin me bu që ashtu, po A din kur ta hup topin mas shumë ti kjo varë pune? Kur të dhez një diçka që ty bash hiq menja nuk ta merr. A din veç e qet e. E tani thu pse mëre vëlla, a din sa jo munune për do video tjera që janë më të mira e kam për mbajt. Po ti s'mundesh mi u kallzu njerëzve çka mi u pëlqy. A e ki vrejt që është me ma dhezin që ato gjona që fap, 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 edhe i qet shumë pal, bile, bile, edhe si qet kështu me zemër hiq, po ha veç hajt, edhe dyshon në to, bash që ato dhezin, mas nej kur mo që ashtu nuk din me bo. Po dhe, se është e momentit. Sa do që mundohet njëri ma mirë, ma mirë, veç e bën ma keq. Që dje, për shembull, mbrumin e palaçinka, bën mirë e pata, pasha zotin, bën mirë e pata. Si ke bo me dashuri? I bona do palaçinka, diçka më pengoj, tu mundu me bo ma mirë, ma mirë, mu duft mi hi për zdyt me bo. Sepse i bëjsha presion vetës, e hupa topin, ashtu mendoj është në çdo gjë. Po në qëto të vinë konsistencë, a dhe në veç dush me kriju. Se dyqysh s'ka dhe lezet, më test krejt, më njëna dyqysh. Test një, një s'test, një po, një jo. Po veç me vazhdu me kriju. Tash.